Qëndrime që kanë patur kandidatët të cilët janë pjesë e këtij procesi për të zgjedhur kryetar bashkiar. Gjyst, përshëndes. Po, Mirina, përshëndetje nga Shkodra. Në fakt, procesi po vijon normalisht në qendrat e votimit, të cilat janë vendosur në territorin e bashkisë së Shkodrës. Këtu i referohem qytetit dhe njësive administrative, por problemet, siç ne e kemi raportuar, regjistrohen në zonën e thellë Dugagjini. Dy qendra në njësinë administrative të Shoshit dhe të Pultit nuk janë hapur, shkak është bërë situata e vështirë e motit, ku komisionerët kanë 3 orë që ecin në mes të borës në mënyrë për të drejtuar qendrat e votimit, por edhe mungesa e përfaqësuesve të Partisë Demokratike, komisionerëve të cilët nuk janë paraqitur në një prej qendrave të votimit, duke referuar fshatit Bruçaj në njësinë administrative të Pultit. Këtu janë regjistruar problemet më të mëdha sa i takon mos funksionimit, por edhe mos nisjes së procesit të votimit në këto dy njësi administrative në territorin e bashkisë së Shkodrës, ndërkohë që në zonën e Thethit, e cila ka qendrën e votimit për njësinë administrative të Shalës, ka nisur procesi i votimit që prej orës 8 të mëngjesit të ditës së sotme, pavarësisht me vonesë, por ka nisur si proces zgjedhor. Ndërkohë që në qytet dhe njësitë tjera administrative, pra në qendrat e tjera, rreth 246 qendra votimi, të cilat janë të vendosur pjesën tjetër të territorit të bashkisë së Shkodrës, procesi ka vjuar normalisht, nuk është se janë regjistruar problematika të cilat mund të cënojnë procesin e zgjedhjeve në territorin e bashkisë së Shkodrës. Ashtu siç edhe ju e that, tashmë të tre kandidatët kanë votuar duke u bërë pjesë e procesit të zgjedhjeve të 6 marsit. Ka qenë para kandidatja e Partisë Socialiste Malinda Angoni, e cila është drejtuar kutive të votimit, duke votuar në shkollën Docmazi. Ndërkohë, po sjellë diçka gjysë të cilën e kemi në transmetim në këtë moment, ndjesi të ndërpres. Në anën tjetër të ekranit, jeni duke ndjekur ndërkohë zonjën Yuri Kim, ambasadorin amerikan, e cila është duke monitoruar procesin në një qendër votimi në qytetin e Durrësit, ndërsa takohet edhe me anëtarët e Komisionit votimit, pikërisht në atë qendër të instaluar tek Pallati i Kulturës në Durrës. Ka një interes të lartë edhe nga ndërkombëtarët, përfaqësi diplomatike po ashtu, dhe mbi gjitha ambasadorja e Shteteve Bashkuara të Amerikës, e cila në këtë moment ka mbritur në Durrës për të inspektuar, monitoruar procesin, për të njohur edhe me problematika sa i takon ecurisë dhe mbarvajtjes së tij. Nëse do të ketë në një komunikim me mediat, do ta kalojmë sërish linjën. Ndërkohë, Ergjyst, ne vijojmë kemi bashkë, po? Po, Mikena, si që tash, edhe kandidatët për kryetar bashkie kanë votuar, kanë marrë pjesë në të qendrat e votimit të cilat respektivisht votojnë. Kandidatja Melinda Angoni ka qenë para që është drejtuar kutive të votimit, për të pasuar me kandidatin e Partisë Demokratike, zotin Xhemal Bushati, dhe kandidati i Shtëpisë së Lirisë, Bars Paia, i cili është drejtuar qendrës votimit pranë shkollës Gjelatin Fishta në qytetin e Shkodrës, ku i ka kthyer përgjigje dhe akuzave që nuk kishte drejt vota në Shkodër, duke pas parasysh që ka pasur vendbanimin në Tiranë, por ai është bërë pjesë e procesit në qendrën e votimit pranë shkollës Gjelatin Fishta në qytetin e Shkodrës, ku ka bërë edhe një mesazh drejtuar të gjithë qytetarëve që të marrin pjesë masivisht në votimin. Në fakt, mesazhi ka qenë i tillë për nga të tre kandidatët, duke i ftuar shkodranët që të jenë pjesë e procesit votimit. Kjo nisur edhe nga një fakt ku referuar me zgjedhjet e 25 prillit vitit kaluar, ka një pjesëmarrje më të ulët krahasimisht me një vit më parë. Nëse i referohemi të shifrave zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, me orën 11 ka 10% pjesëmarrjes në qendrat e votimit, ndërkohë që një vit më parë pjesëmarrja ishte 18% e numrit votuesve, çka tregon qartë që në këtë zgjedhje ka një interes më të ulët të shkodranëve për t'u drejtuar qendrave të votimit. Kjo ndoshta për disa faktorë, të cilat ndikojnë edhe me kushtet atmosferike, por nga ana tjetër edhe një lloj mosbesimi ndaj klasës politike, e cila mund të sjellë një numër më të ulët të pjesëmarrësve në këtë proces zgjedhor në qytetin e Shkodrës. Megjithatë, është ende e herët për të folur sa i takon pjesëmarrje, sepse mund të kemi një numër më të lartë ndoshta gjatë orëve vijim dhe deri në orën 19, kur do të mbyllet edhe procesi i votimit, mund të ketë shifra të njëjta apo edhe më të larta krahasuar me zgjedhjet e kaluara. Kjo është në pak a shumë situata që sjell procesi i zgjedhjeve në territorin e bashkisë së Shkodrës. Sa i takon ambasadorëve, vetëm pak minuta më vonë pritet që të jetë në Shkodër ambasadori gjerman, i cili do të monitorojë procesin e votimit në Shkodër, ku
dyshim që edhe ne do ta ndjekim edhe komunikimin që ai do të ketë me mediat rreth orës 12:30 minuta është njoftuar nga ambasada gjermane që ambasadori gjerman do të jetë prezent në një nga qendrat e votimit në qytetin e Shkodrës ku do të monitorojë procesin se si po vijon qoftë identifikimin biometrik por qoftë edhe procesin e votimit në qytetin e Shkodrës ku për hir të vërtetës duhet pranuar që deri në këtë moment nuk është se ka pasur problematika sa i takon procesit të votimit. E qartë. Ergjys, e morëm shumë të plotë informacionin e përcjell prej teje me atë se çfarë ndodh në këtë moment në Shkodër, ndërsa në 12:30 sigurisht do të presim edhe pamje të cilat do të na sjellin monitorimin që do të kryejë aty ambasadori gjerman, i cili ka vendosur të jetë në Shkodër sot për të parë nga afër gjithë ecurinë e tij. Falenderoj shumë Ergjys për të raportin, do të kemi edhe lidhje të tjera bashkë deri në përfundim të këtij procesi.